Rrëfehet i përlodhur Beskallaku. Fëmijët janë pasuria më e madhe që kam. Beskallaku ka folur sikur më parë për jetën e tij personale pas ndarjes nga Gjensila. Ai tha se tani për të gjë më rëndësishme janë fëmijët, teksa shtoi se lajmet për ndarjen kanë qenë të rënda për të. Këtu njerëzit dhe problematikat është fakti që kanë i bëjnë vetëm për klikime dhe sukses. Media i e përparësi disa kuadrove dhe disa avokatëve apo figurave dhe personazheve që flenë me halucinacione dhe flasin e baltosin emrin e një personi që ka 20 vite karrierë. U marr problemin tim dhe çoj në qiell, ja çoj Zotit. Është ai që vendos për gjithçka. Kur ti je me të drejtën tënde, nuk kam se merre me gjë prind në tokë, ka thënë ai, ekskluzivisht. Besi thot se me vajzën e tij Icon ka një lidhje të ngushtë që e tregon shpesh dhe në rrjetet sociale. Pasi djali është më i vogël dhe ende nuk e ka krijuar atë raportin që ka me Icon, pasi me Icon ai ka shijuar çdo moment të saj, ndërsa me djalin tashmë ai nuk po e shijon më siç ka shijuar vajzën.